Përshëndetje të dashur shikues, mirë se vini në Agora News. Do të flasim mbi aktualitetin në vend, mbi ngjarje të rënda kriminale, por edhe se çfarë po ndodh sa i përket rasteve të korrupsionit apo edhe përplasjeve brenda Partisë Socialiste, por edhe gjithë politikës në tërësi. Për të folur për këtë çështje ne kemi të ftuar avokatin e njohur Zaçe Islami. Zoti Islami, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Islami, një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Sarandë ku një person është ekzekutuar me armë zjarri si pasojë e një përplasje në biznesin e tij. Çfarë po ndodh me këtë vend ku shkohet nga një ngjarje kriminale tek një tjetër? Tu ndodh ajo që ka gatuar dhe që ka organizuar, orkestruar dhe për regji ka Partinë e Punës së Shqipërisë, të cilës i intereson nuk vendot me luk klasash tani, nuk i fut dot më njerëzit në burg për si kundërshtar politik, por i vë të vriten me njëri tjetrin. Pra intereson rrëmuja, katrahura, pasiguria, me qëllim që ata të qeverisin lehtë, të vinë të vjenin rehat, të vjenin siç po vjenin ditë për ditë, dhe të mos përgjigjen në sekundi. Dhe diçka që ndodh, që gjitha këto kanë një mburoj kryesore, një umbrell. Partinë e Punës, Edi Rama, qeverin, atë lum që është mbushur parlamenti me ta bashkë, se nuk po qeverisin, nuk po bëjnë ligje politikanë, nuk bëjnë ligje juristë, bëjnë ligje zënginet me shoqe. Pra, këtu është ka ta ndesur Shqipëria, këtu janë ka ta ndesur shqiptarë. Pak kemi mbetur që jemi shqiptarë në këtë vend, këtë më vjen, është fatkeqësi, por s'kam që bëjtë se për pajtim. Zoti Islami, që të ndalemi sërish te kjo ngjarje dhe për ta parë më në detaje ku janë zbardhur, po themi, dhe informacione të tjera, ku bëhet me dije se ngjarja e ndodhur në qafë 6 të Sarandës, pra ka ndodhur në një lokal në pronësi të viktimës Recep Ismaili, i cili ndodhe në tavolinë bashkë me persona të tjerë, dhe autori dyshuar i vrasjes Lulzim Tabaku ka shkuar bashkë me persona të tjerë në lokalin në pronësi të vëllezërve Ismaili për t'u sqaruar për një konflikt të mëparshëm. Fillimisht autori ka debatuar me 66 vjeçarin dhe më pas janë përleshur fizikisht. Dyshohet se Recep Ismaili ka marrë armë zjarri automatik, pra mendohet Kalashnikov, dhe ka qelluar drejt grupit të personave me të cilët u konfliktuar. Por më pas është qelluar nga Lulzim Tabaku, pra siç dyshohet paraprakisht, me një plumb që ka marrë dhe në këtë rast ka gjetur vdekjen. Në këtë rast, kur ju e lexoni, po themi, gjithë këtë informacion, të paktën paraprak deri më tani nga hetimet që janë kryer deri më tani, çfarë ju shkon në mendje, ose me çfarë vendi kemi të bëjmë në këtë rast? Përgjithsisht, këto janë larje hesapesh, përgjithsisht. Dhe larje hesapeve fillon që nga trafiku i kokainës në Shqipëri, nga pazaret që prishen, mund ketë në këtë rast nuk e di çfarë arsye kanë, çfarë shere kanë pasur, ku ka qenë burimi, sepse duhet trajtuar për të folur për një rast të tillë. Dhe mundësitë për të trajtuar janë të plota dhe të pafundme. Çështja është sa hetohet dhe sa i hyn hetimit në thellësi, do të vertikalisht dhe horizontalisht. Sepse të paktën nga Saranda kam rastin që është mbuluar një vrasje dhe është kamufluar si aksident rrugor nga prokuroria e Sarandës, nga gjykata e Sarandës. Dhe që aktualisht vajta 7 tani që po merremi me atë çështje dhe akoma drejtësia nuk po jep zgjidhje. Kam shpresë që do marr rrugën e dur, tani ka marr rrugën e dur dhe do zgjidhet. Problemi i asaj vajzës që vran në Bosh, se atë ka vrarë i fejuari, i dashur i saj, nuk është mbytur me ujë, siç doli nga dëshmitë e personave që qenë në ngjarje. Por do vim tek qafe gjashës. Policia e shtetit e di çfarë ka ndodhur atje. I di dhe marrëdhënien midis tyre.
qytetarët, komshit, banorët e din shumë mirë se çfarë ka ndodhur. Se nuk mund ta shehin. Çështja është sa kanë kurajo të flasin dhe sa kanë besim të drejtësia që do shkojë drejtësia në vend. Besimi është zero. Besimi të drejtësia në shqiptar është zero. Pra, u bë një ashtu quajtur reformë drejtësie, në fakt u bë spastrim i radhëve të drejtësisë nga gjyqtar dhe prokuror, jo me përbërje me prejardhje komuniste. Kjo është bërë në drejtësi shqiptare. Të mos i gënjej mendja shqiptarë se do gjejnë drejtësi, të harrojnë. Nuk ka drejtësi, ka vetëm drejtësi partijake, ka vetëm urdhra partijake, ka vetëm drejtësi komuniste, por e kamufluar me të ashtu quajtur reformë drejtësi. Dhe shikojni faktet, shikojni janë, domethënë në fillim u thanë kur u shpall që do bëjë reforma në drejtësi, u tha që ish prokuror dhe gjyqtarët që dalin nga vettingu nuk do jenë më në sistemin e drejtësisë. Janë që të gjithë avokat përjashtuari. Që të gjithë, po a them unë, gjyqtarë dhe prokuror të përjashtuar nga sistemi aktual i drejtësisë janë që të gjithë avokat. Pra, po këta avokat si me kë bashkëpunojnë me ish-kolegët e tyre të djeshëm që janë në karrike. Pra, kam të drejt të Zoti që të them që jo vetëm që nuk është bërë reformë drejtësi, po është pushkatuar drejtësia, është ekzekutuar. Zoti Islami, një version tjetër i ngjarjes ka të bëjë edhe po themi me një lloj rrëfimi tjetër ku bëhet e ditur se disa persona kanë shkuar në lokalin në pronësi të Ismailit duke kërkuar një person tjetër pra për ta rrëmbyer. Dhe në këtë rast Recep Ismaili, pra 66 vjeçari, ka deklaruar se djali është në vendin ton, pra në shtëpinë tonë dhe nuk e prekni dot. Në këtë rast, ju sa e besoni version të tillë, se më pas sherri ka degraduar ashtu siç e përmendëm më lart, ku mbeti i vrarë dhe 66 vjeçari. Shiko, bëmi atje unë pa e ditur, ju më dha tani informacionin që pas ka vajtur djali tjetër ka nisur sherri dhe dikush është kërkuar që ka qenë në atë lokal. Pra, këta janë jo, nuk ka qenë djali i tij, ka qenë një person që ndodhej në lokal dhe kanë shkuar persona të tjerë për ta rrëmbyer. Dhe ai i është drejtuar që mos e prekni sepse është në shtëpinë tonë. Shumë dakord. Pra, ka rregulli kanuni mira vjeçar që mikun në shtëpi nuk të vritet. Dakord jam me ty. Problemi është këtu. Përse kanë vatur ata? Pse do diskutonin atje? Çfarë pazaresh kanë bërë? A ka kamera sigurie atje? Ka regjistrim të bisedave që bëhen? Se policia e shtetit i ka të tëra zotëri. Dhe policia e shtetit në gjitha lokalet duhet të bërë mjete përgjuese që të regjistrojnë të tëra bisedat veçanërisht kur janë në grupe të kësaj natyre. Se aty bëhen pazaret, aty bëhen dhe marrëveshjet, aty bëhen dhe hakmarrjet, aty bëhen dhe krimet, aty bëhen dhe vrasjet. Pra, janë të lidhura. Është ajo që thash që në fillim, është thjesht prishje pazaresh. Pra të kanë vatur atje. Ka degraduar natyrisht që janë s'kanë në dakord, ka degraduar biseda, ka degraduar rasti dhe kanë shkuar pasaj në përdorimin e armëve. Tani këta që qenë atje të armatosur, ku i gjetën armët? Pse janë të armatosur? Ai që vate i armatosur, pse do shkon të i armatosur? Pra diçka ka pasur të kaluar. Dhe pikërisht këty është dhe kjo është shina që duhet të ndjek policia e shtetit dhe policia kriminale për të zbuluar të vërtetën. Por problemi nuk është tek Sarandat, ka dhe do ketë Saranda të tjera, do ketë. Pra që në kohë sa Edi Rama vetë përdor kokainën dhe nuk thot se ku e gjën. Në një kohë që konsiderohet që është ndaluar të qarkullojë në Shqipëri. Pse shkojmë larg? Ne kemi ujkun që na duhet gjurmët. Zoti Islami, është filmuar në zyrën e tij duke marrë kokainën, qoftë në bashki, qoftë aty. Ku e gjën? Ku e gjën? Të na përgjigje Edi Rama, krye narkomani i Republikës. Zoti Islami, në këtë rast, të paktën nga hetimet e para, dyshimet janë se
mund të bëhet fjalë për një konflikt pronësie dhe për larje hesapesh në këtë rast. Gjithsesi kjo do t'i mbetet hetimeve të mëtejshme për zbardhur motivin e vërtet kësaj ngjarje. Ndërkohë, 66 vjeçari ka qenë edhe kryetar i shoqatës Çamëria të Degës Sarand. Si mendoni, a ka një lidhje në këtë rast me faktin që ai ka qenë, pra ka mbajtur postin e kryetarit të Degës Çamëria në Sarand? Edhe kjo pjesë nuk përjashtohet. Sepse grekët janë aktivizuar jashtë masë tani, shumë fare, me lejen dhe me hapësirën që ka krijuar kryeministri juaj Edi Rama. Të tëra janë në tavolinë, por opsioni kryesor është prishja e pazareve. Nuk ka, dhe vemi nga veni, kur thatë ju tek që mendojnë se ka konflikt pronësie, do shkojmë të drejtësia, do shkojmë të ASHK-ja, të hipoteka të cilin e mori në drejtim personal krye trafikante i droguari Edi Rama. Pse e mori në drejtimi personal? E mori sepse janë ndryshuar të tërë topografët e hipotekave që kanë mbetur sot në Shqipëri, përfshirë hipotekën qendrore, të cilët bëjnë ndryshimin e hartave kadastrale dhe pronat private i emërtojnë shtetërore dhe shkojnë pasaj i thonë qytetarit, shtet kjo e dimneve se ku do të çojmë. Dhe duke quajtur shtet e vjeni ja u japi njerëzve të tyre. Kjo është metoda që viden pronat në Shqipëri. Ky është dhe shkaku që një nga shkaqet që ata mund të kenë pasur konflikt me njëri tjetrin për punë pronash. Se nuk u bë ajo që qytetarëve të jepen pronat që kanë gjetur, që ka regjistruar shteti shqiptar, shteti komunist në 1946. Po u bë një tjetër gjë, u bë një vjedhje, një grabitje e pronave të shqiptarëve nëpërmjet ligjit 7501 dhe personat që kanë trashëguar pronën e babait tyre nuk ja falen atij që e ka dhënë atë pronë. Unë i kam thënë bashkëtarët tim që i kanë dhënë tokën time në volum. Mos e gëzoj që i kam thënë. Dhe nuk do ta gëzoj. Pra, këtu jemi zotëri, të 7500 të pronat dhe të hipotekat. Vemi të drejtësia, nga do që shkosh, stërmullari kryesor i mbrojtjes dhe nxitjes dhe rritjes së krimit është drejtësia. Mos e harroni vrasjen e gjyqtarit në gjykatën e apelit në Tiranë. Mos e harroni, flet shumë. Ajo është ulërim, ajo është siren alarmi për gjithë magjistratët dhe për gjithë gjyqtarët dhe prokurorët e Shqipërisë. Lutem dhe shpresoj te Zoti që të jetë rasti fundit ai. Zoti Islami, mbrëm kuvendi miratoi rritjen e karburantit deri në 2200 lekë të vjetra. Në këtë rast ju si e shikoni se përgjithsisht ligji pra përflitet për ulje të akcizës, por ndërkohë kemi rritjen e karburantit. Zotëri, zbatohet në mënyrë të përpikt urdhri i Iluminatit për të varfëruar shqiptarët dhe për t'i katandisur në sklepër. Është ai urdhër. Po brenda atij urdhri është dhe vjedhja, grabitja galopante që i bën Edi Rama lekëve të shqiptarëve. Po vjedh në mënyrën më të paskrupull, se nuk është i pashqetësuar në vjedhjen që bën, se s'ka kush të kërkojë llogari, nuk e kontrollon njeri, nuk funksionon prokuroria, nuk funksionon SPAK-u, nuk funksionon kontrollorati i shtetit, nuk shikojnë ku vend parat, sa fitojnë, sa humbasim, sa shiten, sa blihen. Absolutisht asnjë. Thjesht bën çfarë do qepi Edi Rama me 5 kalendxhi që ati që rregullojnë ato letrat për të qenë i garantuar nga letrat dhe vazhdon vjedhja. Pak kanë bërë. Unë shpresoj, po parashikoj që Edi Rama ta çojë 2500 lekë të vjetra naftën, ta çojë dhe 3000 naftën, se duan të heqin makinat. Këtu është gjithë problemi. Të hiqen makinat private dhe për këtë bëhen. Nuk bën se plasin lutan normus. S'ka asnjë lidhje. Fare nuk ka asnjë lidhje. Ne kemi naftën tonë. Pse do rritet, çka kanë? Pra rritja është artificiale teknike. A mendoni se nëse e rrit çmimin e naftës deri në këtë
lloj vlere shqiptare do të ngrihen dhe do ta përmbysin? Fare, absolutisht, shqiptarët nuk ngrihen. Po pse? Shqiptarët do të janë si gruri, e hedh në zjarr dhe digjet, nuk kërcet. Nësa popujt e tjerë janë si mitri, kërcet, si ngelet asgjë në kurush. Shqiptari duron ndimi deri në vdekje. Si që ka duruar. Si që duroi që brau Partia e Punës 6.000 veti pushkatoi, që internoi mira familje, që burgosi mira të tjerë, që kanë vdekur pa varë edhe nuk dihet se ku i kanë varret mira shqiptarë. Janë ngritur ndonjëherë shqiptarët? Jo. Shqiptarët janë të vdekur e të pambuluar. Pak e kanë këtë që u bën. Nuk do ngrihen shqiptarët, po ta them unë, se Shqipëri s'ka ngritur njëherë, nuk ka ngritur kush të ngrihet. Ka ngritur vetëm ata që janë administrat në rrogë të shtetit, një 250.000 vet, që i ka futur në punë për të pasur kontingjent të votimesh, 6 vote, se vota s'bën, dhe kanë mbetur dhe pensionistët që s'kan asgjë në dorë, dhe zvariten në për farmaci për të shtyrë qoftë edhe 2 ditë tjetër. Zoti Islami, a mendoni se kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha me protestën e sotme do ta arrëzojë Edi Ramën, sepse ka theksuar që është kilometri i fundit që ai do të bëj për të arrëzuar një herë mirë nga pushteti? Po ai kilometri i fundit i Saliut po shtyhet ditë për ditë, edhe po mbetet gjithnjë para fundit. Po mashtrues si Saliu keni parë më? Sot është për protestë e Partisë Berisha, se parti tjetër nuk ka në Shqipëri. Partia Berisha dhe Partia e Punës. Domethënë në seksioni Berisha i Partisë Punës. Jo zotëri jo. Tallet me shqiptarë dhe miru a bën, nuk gjën kokë në kapellën. Jo vetëm ti talli, e ti shkel, e ti dhunoj, po çfarë të doj ai të bëj? Sepse atë kokë kanë atë kapelë o Sali Berisha. Zoti Islami, çfarë po ndodh brenda Partisë Socialiste, ku pas përplasjes me Elisa Spiropalin, e cila duket se tashmë ka rënë në heshtje përballë Edi Ramës, kreu i Partisë Socialiste Edi Rama pra është kapur edhe me Tërmet Peçin, pavarësisht se ky i fundit i është drejtuar se un jam ushtari yt komandant, domethënë duke shprehur hapur servilizmin e tij. Por Edi Rama i është kthyer në formën siç ju e dini shumë mirë, në formën e tij arrogante. Do të filloj nga ky i fundit. Tërmet Peçi do të ishte një krym ashtu kurrizore. Krym. S'ka shtyllë kurrizore, ka vetëm muskull. Dhe si till mund ta shkel kur të doj Edi Rama, siç është po e shkel, siç po e tall, e shfrytëzoi sa e shfrytëzoi, e la në tepelen 12 vjet Tërmet Peçin, që në fakt u bë dinastia Peçi që komandon Tepelen, që nga që Peçi i cili komandon dhe gjithë Tepelen dhe Kurveleshi, në atë rrugë eci dhe nipi i tij, djali i nipit të Shevqetit, se Tërmet Peçi është i biri i djali të vllajt të Shevqetit, Nuros. Pra, Tërmet Peçi ka zbatuar pik për pik ato që i ka thënë Edi Rama. Dhe ajo fjala jam ushtari yt nuk është kot. Ajo fjala jam ushtari yt i ka thënë që unë do rri gjithnjë besnik joti. Po pse do rri besnik? Se Tërmet Peçi ka shkatëruar gjithë Kurveleshin. Ka shkatëruar atë nën e Kurveleshit e prishi Tërmet Peçi. E prishi e kishte prishur me kohë Shevqeti me planin e tij, duke i lidhur me frakozon të mbesave të Shevqetit, që nga Kapaneli, Zhulati, Golëri, Progonati, Legdush, Nivic, Regjin, Busmar, Salari, dhe vazhdon akoma dhe sot e kësaj dite. Dhe Tërmet Peçi ka shkatëruar atë që nuk mund të prishej në Kurveles. Atë nën e Kurvelesave. S'ka më atje. Aty ka mbetur vetëm ca spiun, si puna e krye spiunit të degeneruar Ismail Guga, me kushërinë e tij Sokol Guga, band hajdutësh dhe band spionësh të deklaruar spion të deklaruar, dhe nuk ka këll që ai Tërmet Peçi që i kundërvihet Edi Ramës. Do vim te Elisa Spiropali. Divergjencat e Elisa Spiropalit me Edi Ramën nuk janë as parimore, as politike, janë thjesht prishje pazaresh. Sa kohë që ke ministre jashtë me Elisa Spiropali, që se kishte haberin fare nga diplomacia dhe
as dinte fare ç'është protokolli. Ajo nuk u ndje për Edi Rama, që shumë i mirë Edi Rama. Që shumë i mirë kur e mori nga La Praka, edhe bëri ministre, bëri drejtore shtatimeve, bëri kryetare të kuvendit, çfarë si dha. Në momentin që Edi Rama për krau dhe nuk e lëshoi Belinda Ballukun me të cilën siç thuhet, don Gojdeliga, to kanë një rivalitet të ashpër me distinat tjetrës, Belinda Balluku me Elisa Speropalin, dhe dihet që inati i femrave është i jashtëzakonshëm që nuk shohet kurrë. Pra u prishën të pazare dhe ajo doli kundër Edi Ramës. Jo zotëri, ajo s'ka dalë kundër Partisë Socialiste dhe kundër politikës që ndiqet në Partinë Socialiste. Ajo ka dalë thjesht kundër Edi Ramës. Dhe se gjithë njarë, i thua ti socialiste e të gjërëm ta përmëndë unë. Jo zotëri, Partia e Punës e Shqipërisë, me të tëra si që kistë, që nga Komiteti Qendror i tyre dhe deri tek ushtari me i thjeshtë. Janë ata, janë komunistët në krye. Ashtu po qeverisi si që qeverisi Enver Hoxha, ashtu po eliminoj si që eliminoj Enver Hoxha, vetëm se këta kanë ndryshuar metodën. Nuk i vret më shteti pra agitacion propagande të qojnë në spac, po i vë të vriten me njëri tjetrin. I thurin intrigat të tilla që ti përplas me njëri tjetrin grupet rivale, se kemi grupet e Elbasanit, të Durrësit, të Shkodrës, gjithandaj ka. Këtë bën, për çfarë sundo? Dhe e ka realizuar, se shqiptarët e Abdullah nuk e kuptojnë që ky është një përbindës që është rrezik kombëtar. Se kuptojnë, kur mos e kuptofshin, atë paguaj. Zoti Islami, kur mendoni se do të goditet Belinda Balluku nga SPAK-u në mënyrë të drejtë për drejtë? Asnjëherë. Duke qenë se para disa ditësh janë kryer 35 kontrolle me urdhër të SPAK-ut të afërmëve të saj në bizneset ndryshme dhe në vende ndryshme. Në këtë rast, apo përgatit SPAK-u dosjen ndaj Belinda Balluku në atë mënyrë që ta kopësis një herë e mirë për të kryer një goditje finale? Po që ka penguar deri tani SPAK-u, ka 2 vjet që diskutohet edhe po del dhe ai klouni sa u dhe do arrestohet, ku janë arrestimet, ku janë? Ku janë më? Që penguar me këtë tallën? Jo, janë të tërë në unison, të tërë janë për të mbrojtur Belinda Balluku, në fakt për të mbrojtur familjen Balluku, janë në fakt për të ruajtur këtë status quo që kanë pasur, që kanë dhe që vazhdojnë ta kenë pushtetin në dorë të tyre. Nuk e shet Belinda Balluku, rese me Belinda Balluku, ato që ka vjedhur, që thonë se ka vjedhur, se ushteti se kam parë që ka vjedhur, po ato para që ka shpërdoruar, po e them kështu, Belinda Balluku i ka vjedhur, këtë po e themi ka Edi Rama në xhepin e tij. Dhe kjo është e sigurt, e ka garantuar. Dhe prandaj bëhet dhe kjo politikë ekonomike në Shqipëri dhe ky shfrytëzim, kjo vjedhje e tmerrshme e pasurive kombëtare, që të pasurohet Edi Rama, është bërë padisha Edi Rama. Dhe i lumt, ka mbështetjen e Amerikës, se amerikanët e po i mbështojnë. Amerikanët e mbajtën Enverin në 46-ën, i thanë rritin pushtet dhe pa pik turpi në mënyrë më të pa fytyrë, ikën në 46-ën ambasada angleze dhe amerikane, ikën nga Shqipëria dhe lanë populli shqiptar në dorë të gjelatëve komunistë. Pra janë fajtor direkt amerikanët në këtë pikë. Dhe mos më dalin sot sikur janë miq tanë. Nuk janë miq tanë. E amerikanët i ke vetëm për të marrë, për të grabitur. Dhe që në thonë ku vete nafta e shellit, nafta e shpiragut, se po vete në Amerikë nafta e shpiragut, pa një lek, pa unë matur sa shkone si shkone, pare, këtë bëjnë, dhe ne këtë të keqe kemi kryesisht e kemi nga Amerikanët. Dhe ta thonë, nuk thonë më jam anti-Amerikanë. Nuk jam fare anti-Amerikanë të të ri, po u shikoj që ka vepruar Amerika dhe në sot. Të rojtë ambasadat në 25-26, kur ikën, ja la Shqipërinë në dorë blokut komunist edhe sërb në Titos edhe Stalinit, na pranoi që ne të vuanim të rjetën, si po vojnë dhe sot e kësaj dite nga komunistët, dhe nuk ndihet fare, nuk me rasqimas. Hiq, vetëm në kuadrin e llafeve, edhe shqiptarët kanë një fatkeqësi të madhe që duhet ta themi, ngopen me nuk bosh. Amerika s'do të rritë që merr, nuk të jep. Amerika vetëm merr. Pra, në këtë situatë, ne jemi të dënuar dhe nga Amerika.
Por mos e kryesisht nga Amerikë. Po, në këtë rast, duke qenë se Spaku po tregohet kaq i ngadalt me Belinda Ballukun, kur mendoni se do të shkojë ke Edi Rama? Asnjëherë. Apo kur të bjerë nga pushteti? Asnjëherë nuk do shkoj. Zoti Islami, të ndalemi pak, Zoti Islami, të ndalemi pak te marrëveshja mes Shqipërisë dhe Greqisë sa i përket çështjes së detit, ku Greqia përflitet se ka tratativa për të po themi kryer shpime në det dhe duke qenë se ka gjetur burime nëntoksore. Në këtë rast apo shitet pjesa e pasurive kombëtare kundrejt Greqisë? Nëpërmjet kanalit tuaj, po e riinformoj publikun shqiptar që këtë çështje për herë të parë për naftën në det e kam trajtuar unë në artikullin deri ku do shkoj kufiri me Greqinë zoti kryeministër në vitin 2009, në 27 tetor të 2009-s, kur sa ishte hapur problemi i marrëveshjes së naftës, të mirëthem të detit me Dora Bakojani dhe me Lulush Bashët. Jam i pari që kam thënë atje, Greqia e do atë pjesë sepse atje ka dalë naftë, ose din që ka naftë. Pra, unë kam denoncuar me kohë të thjesht, ajo marrëveshje antikombëtare e 2009-s, sillet në të cilën ka qenë autori kryesor, ministri aktual i punëve të jashtme të Shqipërisë, një tjetër Zaberhan tradhtar i interesave kombëtare, ky që është ministri i jashtëm tani, një tjetër spion i grekëve, dhe duan me çdo kusht që atë pjesë ta marrë Greku, meqense gjykata kushtetuese shqiptare e hodhi poshtë atë marrëveshje, duan që tani ta çojnë në Hag. Haga dihet se cila është për shqiptarët, Evropa dihet se cila është për shqiptarët, atë naftën dihet se kush e merr në Shqipëri dhe duan me çdo kusht që ta legalizojnë, ta marrin anash e anash dhe ta marrë prapë po Greku. Ardhja e saj zonjës me minifun që na tregoi që kishte këmbë të bukura ambasadori amerikan në Greqi, që në 12 natës dhe përqafojnë nxehtësisht me kryeministrin, veprime të turpshme jo diplomatike, veprime të atyre veprimet e atyre si quhen ato eskortave. Ashtu erdhi ajo dhe takoi kryeministrin shqiptar si një pjesëtare e eskortave të natës. Dhe duan që me çdo kusht që japin sipërfaqen Greqisë. Dhe po ju them, do t'ja japin, se se u jep Amerika, se në Amerikë lobi grek, ku akoma që është i fuqishëm miku i ngushtë i Sali Berisës, Gaxojanis, komandon lobi grek zotëri dhe lobi Çifut. Dhe neve Amerika me kohë na ka vënë nën këmbët e këtyre dy lobëve, Greku dhe Çifutit. Dhe është lobi grek, është shteti grek, ai që nëpërmjet Amerikës po na merr atë që është pasuria në kombëtare. S'ka kush ta mbrojë Shqipërinë. Kanë vdekur burrat. Zoti Islami, si mendoni, çfarë fshe ai takim në mes të natës mes kryeministrit Edi Rama dhe ambasadores amerikane në Greqi? Një takim imoral, i turpshëm, i pacip. Por unë me këtë rast dua të sjell në vëmendje dhe po të kishit mundësi unë kërkoj që ta transmetoni fjalën e deputetëve të parlamentit të Senegalit lidhur me LGBT-qt. Të mbetemi të takimi, çfarë fshet takimi në raport me interesat greke ose shqiptare? Të lutem, jam tamam brenda atij takimi. Brenda asaj politike dhe brenda asaj logjike. Zotëri, po na komandojnë ata që duan të shkatërrojnë komin shqiptar. Mirë që na vjedhin, po na prishin dhe atë që quhet që na ka ruajtur deri më sot dhe që kemi pasur si emblem besnikëria dhe besa shqiptare. Ne po na shet kryeministri ynë zotëri. Dhe ajo zonja që erdhi aty nuk erdhi si ambasadore e Amerikës, po erdhi si përfaqësuese e shtetit grek për të bërë marrëveshjen, për të marrë atë truall që ne
që bota edhe e qytetëruar nuk e lëshon. Po neve do ta lëshojmë, e kemi lëshuar sepse s'ka kush ta mbrojë. Neve na ka shitur kryeministri ynë, na ka shitur parlamenti ynë. Prandaj ta përmenda Senegalin se unë e di që ajo është dhimbje koke për këta. Pra, jemi të shitur zotëri nga kryeministri shqiptar dhe nga Llumi Gjirizi që po quhet Parlamenti i Shqipërisë. Zoti Islami, Aleksandar Vučić ka kërcënuar Kosovën duke thënë se Serbia është e gatshme për luftë, madje është aq e fuqishme në armatim dhe në aspektin ushtarak, madje shumë herë më e fuqishme se sa vetë Izraeli. Ju si e cilësoni këtë deklaratë të Vučićit dhe nga ana tjetër çfarë janë duke bërë shqiptarët për të mbrojtur tokat e tyre, territorin e tyre dhe trojet e tyre? E pare punës, ai ka shumë të drejtë që mburret edhe që flet, sepse ai është vërtet i fuqishëm ashtu si thot. Ka fuqi, ka mbështetje politiko-ekonomike ruse dhe kineze, ka armatim modern ruse dhe kines, në një kohë që Shqipërinë e kanë qarë... Ky Gjirizi që këtë parlament e ka qarmatosur Shqipërinë. Ky Gjirizi që këtë parlament ka qarmatosur Shqipërinë dhe që kishe dhe armë shumë të shkëlqyera dhe do marrë aeroplanët tanë reaktiv MiG-17, 19, 21, që sot e kësaj dite e përdorin shumë shtete të botë si kanë punë. Ne i quam për skrap. Pra, neve na ka tradhtuar. Vemi nga vemi zotëri i nderuar gazetarë, faleminderit për pyetjen që bën. Por vemi nga vemi gjuha shkon ku dhëmdhëmbi. Neve na ka tradhtuar Gjirizi që quhet parlament. Jemi të qarmatosur dhe populli ai Vučići ka shumë të drejtë që kërcëlli dhëmbët. Shpresoj që baza amerikane në Bond Steel i jap përgjigjen e merituar, gjë që s'po e dëgjoj fare. Sepse ai presidenti i Amerikës vatë edhe merret me Iranin se do mbrojë interesat e çeputëve. Do vriten qytetarët amerikanë për interesat e Benjamin Netanyahut. Janë të ngatëruar dhe të përshtilluara gjërat dhe Vučići pikërisht nga kjo situatë përfitojnë që thotë unë thotë jam i armatosur dhe do bëj do ta marr Kosovën, nuk e mirë do të Kosovën, ai se janë amerikanë atje. Ai po qelloj do qelloj Tiranën, po, Tiranë mund ta qelloj. Mirë, po dhe këtë se bën dot se Shqipëria është antar i NATO-s, kështu që nuk shoh ndonjë rrezik. Ai leh si qend të hënë. Po jo, sa ka vllajën e tij këtu. Ka vllajën e tij këtu dhe nuk mund të sulmoj Tiranën. Po, ka Ediramën, e qartë e punë, di. Ka Ediramën. Por nuk jo pra të se si prishe puna për vllajën e tij, ai se ai vllajën e merr atje dhe pastaj sulmon këtu, po nuk janë ban nga amerikanët. Shqipëria është vend i NATO-s, vend antar i NATO-s, dhe kështu që ai po ngasmon Shqipërinë, ngasmon NATO-n. Është pikërisht ky shkak, ky sherr, ky ngërç që nuk e lejon Turqinë të hyjë në luftë me Izraelin, ose Izraelin të ngasmojnë Turqinë, sepse edhe Turqia është vend antar i NATO-s. Pra nuk mund të preket se neni numër 5 i traktatit të NATO-s thotë që nëse sulmohet një nga antarët e NATO-s, shteteve të NATO-s, shtetet e tjera do dalin në mbrojtje të tij. Dhe është ky shkaku që ai leh si qend në hënë Vučići. Zoti Islami, unë ju falenderoj që ishit në Agora News. Dhe unë të falenderoj për ftesën. Të dashur shikues, bashkë do shihemi në intervista të tjera, por mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube.